Po e gonë me këtë qadër. Qine me këtë qadër në dorë? Po bishina. E po, unë jam njeri dhe jo përbindër si Berisha. Po më duke është tani ta mamë që të Kongresi Parti Socialiste. E di si? Si Fatos Nana, original. Qa ishte kjo më? Unë si Fatos Nana? Unë jam njeri dhe jo përbindër si Berisha, si Berisha, si Berisha, si Berisha. Goni, kleu, kleu në portokalli. Isha të mamë si në kongres, e? Në la pa mëndi, më sa bukur foli. Pasaj dhe ajë tjetëri kja këtheo. Ky ishte kongres i paradës korupcioni. E mërë vesë si kur i kishe më supermërë, që ja kuptu më hilet. Të lutem, theo në portokalli tani, po të pyesja për qadrën. Urda. Pse ke marrë me vete? Po, sepse në rrëtë të parë kjo të duke sigur është qadrë shiu. Po, nuk është qadrë shiu. E dyta, kjo është qadrë që të ndronë nga djeli. Dhe treta, kjo është dhe më kryesorja për mua, kjo qadrë shërben dhe më thënë që unë të filloj së shpeti turizmin tim elitar. Elitar? Elitar. Nuk e kuptoj. Fare thjesht, asë një mos të konfondojt, mos keq kuptojt në një që kam i Nelly. Nuk ka lidhje me Elin fare. Kjo ka lidhje vetë me elitarin. Litar e elitar. E di, si më duket kjo që sa pëtheti? Si ti duket? Më kujtoj një personashe një libri, një oficer, një cili thoshte. Reshti, quhet reshtimi, ushtarve në një resht. Ani, kuptove gjë? E kuptove gjë? E se kuptove gjë, e? Pra ne të luta më shpiko që është elita. Po fare thjeshtë, nuk e kuptove fare ti që është elitari. Fare. A si se kuptove që është elitari, e? Jo, fare dhe këta. Sa të paf që jeni. Se po këshu jeni. Po ka me elitar më, ja. Elitar. Biles, ti është amam elitar, edhe qatërën amra pas i fshatar. Shumë bukur. Ha? Do përën ti që nke elita. Pa. Po kush më mirë se sa unë mund të ndjej që jam, apo si jam elitar? Vare se si e ndjen veten, ashtu edhe shfaqesh. Për shumë, ti e elitar? Ha? Vene? Nga tulla këtë fjallën, no? A, si rështje elitarin tullën të në djallë për elitarin e djallë. Po jo, për fare thjeshtë, jo mua, edhe ti, edhe gjithë, elitar, dhe jo, bli si një miku im, për shumë. Doa bëmë elitar, më thamë, fare thjeshtë, të një vetë, një kostum dhe më thë tipi fundit, modës, këpëton, bli një makinë, pa përsëri e tipit fundit, pas taj dhe parfumi këpëton e tipi fundit, le mos kesh fare pare në gjepë, futu në këto lokalit luksozit të shtërinta, pi kafe aty, këpëton, që të Bravo të qofti thash, nga këj moment të mrapa ti elitar. Di që më tha, unë tani tha, natyrisht i duhet bëjmë dhe ministrët, të bëjmë dhe deputet, se jam elitar. Në këpëton? U veqquajt elitar. Elitar! Mire e militarin, po ti me këtë qatrën do bësh elitar? Ami, jo naive. Sepse, kjo qatrë duhet, sepse elitarin nuk duhet azër djeli. Do t'jeti barë si bora, me shikimin larkë pamës, i busjeshur. Elitari nuk qesh, se elitari nuk është popull. Ja, shikon këta të vinë të portokalli. Shikon dhe qeshin këta, po se këta nuk bëjnë kur elitar. Kurse, elitari busjesh. E kupton? E kupton? E kupton?